Përshëndetje nxënës të dashur. Unë jam Fatime Sulejmani. Për juve, sot kam përgatitur nga lënda e matematikës një sinë mësimore. Detyra të ndryshme lidhur me shumëzimin dhe pjesimin, faqe 90, libri bazë. Përkujtojmë nga njësia e kaluar mësimore. Kemi shumëzimin dhe pjesimin e numrave. Kemi shumëzu një numër dhe kemi pjesu në anën tjetër një numër. Prandaj, tani do të fillojmë. Njësojmë vlerën e shprehjes detyra e parë. Kemi detyrat e dhëna. 3 herë 3315 pjesojmë për 9 plus 5643. Liromi nga kllapat 9945 do pjesojmë për numrin 9. Do i shënojmë numrin 5643. Prap, do shkojnë ato pjesojna 1105 plus 5643, rezultati 6748. Sigurisht se këtë detyrë do i keni mbaruar deri tani. Fillojmë me detyrën tjetër. Numrin e zogluam. 2306, kemi hersen. Do e rrisim për 3, do e zbresim për 5918. Pra, numri 2306 do e rrisim për 3, 6918 minus 5918 e barabart me 1000. Detyra mjaft të lehta për moshën e juaj, prandaj do filloj me detyrën e dytë. Duke njësuar, plotësojmë. Kemi dy detyra të dhëna. Mirë po, nga këto detyra, në mungojnë disa numra. Ne, të detyra e parë, kemi numrin. Një numër të munguar, numrin 487, herë 4. Kemi prodhimin të numri parë, ndërsa të tjera do i zbulojmë tani. 4 herë 7, 28, 8120. 4 herë 8, 32, plus 2, 34, 4 e 3. 4 herë 4, 16, plus 3, 19. Ndërsa këtu në mungon njëri numër. 4 herë sa, sepse kemi x, plus 1 e barabart me 9. Dhe kini mbaruara, atëherë dhe e zgjidhim numri 2. 4 herë 2, 8, plus 1, 9. Rezultati, 9984. Prap e njëjtë është edhe kjo detyrë. Kemi numër x, x. Do e zbulojmë se cili numër në mungon. 7 herë 2, 14, 4, 1. Cili numër në mungon, kur shumëzojna, mbledhim rezultatin 8. 7 herë 1 plus 1, 8. 7 herë 1, 7 plus 1, 8. 7 herë 1, 7. Cili numër prapë në mungon? Më në dalë rezultati 7. 7 herë 1 e barabart me 7. Nga kë, numër në dalë prodhimi. 7784. Do i mbaroni ju edhe 4 detyrat të tjera të cilat ju kanë mbetur. Vazhdoj me detyrën e tretë. Nëse nga 4 litra qumësht prodhohet 1 kg djath, sa kilogram djath prodhohen nga 3664 litra qumësht? Njësojmë. 3664 litra qumësht, do i pjesojmë për numër 4, rezultatin 916. Pra, nga 3664 litra qumësht prodhohen 916 kg djath. Vazhdojmë me detyrën e 4. Në një fabrik prodhohen 1237 pal këpuc në dit. Sa pal këpuc prodhohen për një javë? Njësojmë.
1237 palkëpuc, herë një javë, një javë e dimi se i ka 7 dit, e barabart me 8659. Pra, për një javë prodhohen 8659 palkëpuc. Vazhdojna me detyrën tjetër. Duke njësuar plotësoj. Kemi numrin 748 kg herë 8. Këtë detyr kemi ta. Gjejmë rezultatin në kilogram, pastaj të shëndrojmë në ton dhe kilogram. Do e zgjidhim. 8 herë 8, 64, 4 e 6, 8 herë 4, 32, plus 6, 38, 8 herë 7, 56, plus 3, 59. Atëherë, 5.984 kg është e barabart me 5 ton e 984 kg. Juve ju mbetet i plotësoni edhe detyra tjetëra të detyra e 5. Vazhdojna me detyra tjetër. Kemi një detyrë me të cilën do e fillojmë nga e para. 4.400 do e pjesojmë për numrin 4, 1.100. Këtë numër do e rrisim për 9, 9.900. Do e pjesojmë për 3, 3.300. Prap, do e pjesojmë për 3, kemi 1.100. Do e rrisim për 6, 6.600. Sigurisht, kjo detyrë shumë, shumë e lehtë për moshën e juaj. Prandaj, do vazhdojna detyrën tjetër. Duke njësuar, plotësoj. Kena një detyrë të dhënë edhe ju në librin e juaj. Numri 642 her 4, 2568. Prodhimin do e pjesojnë me numërin 2. Kemi 1284. Herë 3, kemi 3852 dhe do e pjesojnë për 6, prap do vinat e numri 642. Të ngjashme e kemi dhe anën tjetër. 3528 minus 1260, 2268. Do e pjesojmë për numrin 3, kemi 756. Do e shumëzojmë për numrin 5, kemi 3780 edhe do e zbrisim për 252, 3528. Dhe kretë në fund për ju detyrë. Plotësoni ushtrimin 5, faqe 90, libri bazë në fletoret e juaja. Faleminderit për vëmendjen, miropafshim.